vjenende. A, Dionis. Po. Në mënyrë veçante kam me ty. Mund vish pak me mua në plevit se lutam? Nërkoj që Dionis i shkon drejt plevisës, sigurojemi që të shkoputet lidhja me arenën. Që jetë apë të rihote? Si e, Himena. Që bune? Si e jemi? Himena. Himena, më thodhë Himena. A të ullëm këtu? Ullëm. Kujta e që? Nuk e jemi Dionis Bibak? Mje mirë. Si ke qenë? Një banorë? Jam banorë apë jo? O Dionis, shumë të afert me njëri tjetër, njëni nga jashtë? Jo, nuk e njo. Tu e njo. Tu e pyta si e ke emrin Himena, tha Gzomi, thash jam Dionis. A, pra nuk është se po luani rolin si kur s'njiheni? Jo, nuk e njo për Zotin. Që me ndim ke për Himenën në impact të parë? Impact të parë, goxha interesantë, goxha e bukur, që të temë. Do të me njo. Ti Himena, Himena, me sa ke mundur të shosh Dionisi nga jashtë, po po ashtu edhe në një përshtypje të parë. Si të duke Dionisi, si gocë e guximshme që je? Shumë... Ja shihe një herë, shihe një... Konfidencial, taman. I mirë. I mirë? Po. Timid. Si? Dionisi ynë timid. Shemë? I ndrojtur, i turpshëm. Ja, ma që s'jam farë i ndrojtur. Mos ma për një namin e keqë. Po pëse më kini ftu mu këtu të ashtu, se marrë. O Dionis, pa përmëndur në mënyrë specifike se qëfar pyetjet kam bërë në filim fare, po edhe lidur me një bised të ngusht që kemi pasur bashkë, po si kur të të them që ky është ai momenti, e kupton do të se ku e kam fjallën? Po. A? Po. Mirë, ka që po them në lidhje me Himenën? Okej, Himena nga jemi? A, më falë, i bëjmë mrapa këto mua bete. Bëjmë një mrapa këto mua bete. Bëjmë mrapa. Tani, me qënë se ti nuk e i ndrojtur, ato valigjen që lëvize, do duhet që ta marrë shprapa për vete, sepse duhet i bëjmë një rengë fermerve. Ashtu! Pop smoke! Pop smoke! Po? Mere valigjen të lutam. Po? Të gjej një justifikim, një nga ato arsye që ti kryon në kokën tënde, skenari që kryon në kokën tënde, kryon një historin, do është ta nëse ke nevoj për pak më shumë komere dhe ato pak minuta, po e di që ti e kryues, kështu që jam e bindur që do shpikësh aty në vënd. Okej, ma leni mundor. Mere valigjen, do shkosh brënda dhe do t'ju thuash që të duhej që të lësh fermën, arsyen e diti që do t'ju apësh. Oke, a di... Oke. Dhe pastaj, më të gjohë për para se dalësh, dhe pastaj do t'ju thuash, nuk është se do t'ju thuash, do vishë të marrë Himena dhe do shkosh t'ua prezentosh. Oke, regu. Dhe aty kur t'a prezentosh, do i thuash që është fermerja mere, oke? Oke. Do me thënë, e me ndove historin që do t'ju thuash? E kuptaj. Apo do t'duhe duke ikur, duke shpikur? Jo, jo. E ke të qartë? E kam të qartë. Atëher, shko, suksesa. Po të ndjekim dërko. Unë kam vendos të lagohë mësonde. Qiku Valeri ty dhe ishë në ti. Kam vendos të lagohë mësonde, pëse përse kam vendos që kumeran një është. Po? Po është. Lajtë, lajtë, jena edhe më ka nëllë diqka në kumeran një është edhe jemi të dyrun për dalë. Edhe... Që kam dalë? Do me e një vesh kur dini. Pësë një të ndo të ashi. Por që... Do të plargohë. Nuk kam qatë jo tha më shumë. Nuk e qatë latushe. O, Dionis, ma, mos ja fut kot. Ama, mos u talë, ta shi, ma, ja fut kot. Ma, marë, se gena marionë në zemë. Gjana, në ndzorë një familjarë, edhe ndryshkun të a gjana. Do t'ju ka të dojnë, s'kam qatë jo. Dionis,
në këto kushte dhe në këto largim të papritur të ndin. Cili është fermeri që do të të mungoj më shumë? Renisi. Gjithë, do më thonë, Renisin që këto kote funi ka me shumë edhe, por gjithë do mungojnë. Gjithë. Gjithë do mungojnë. Në këto kushte... Do doja që... Më vjen shumë keq, po do duhet që të përshëndetesh me gjithë secilin prej tyre. Më respektoj vendimin tënd për të mos dhënë arsyen e largimit, por në limitet e kohës do duhet që të përshëndetesh dhe të presim në studio. Po tash, pse më vjen? Çfarë po thonë? Kjo? Se ke bosh valizhën. Pasen a thave gojën. Palese e kuptun. E kuptuan se se kishim marrë parasysh që të ta mbushim valigjen, të ta bërim pak më të rëndë. Nejse, rosh, rosh viktim, nejse, do shta kisha lëmë valigjen pak më jarë. Tani mund të marrësh... Kare e modë. Mund të qosh për para pjesën tjetër të planin e diskutimi që kishim të bashko. Okej. Kare, ju prezentoj me fermerë më të re. Himena. Himena, na qeta patriote. Si e? Një se ke ardhë. Himena. A shatë të prejnë. Si e? Cili moj, cili. S'kam. Mirë të mërë. Tre. Elsa, qao. Himena. Elsa. Gëzërë. E ka me tre puthje, Himena, për shëndetje. Ka puthje ka të re. Si e? Si e? Si dukër, mirë. Shkemi. Që të rejë, dhe të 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 kamë fondë. Kamera, kluta. Sikleti maj madhi shqiptarit, kur të akohet me tjetërin është, a ta putë dyherë, a ta putë katërrejë. Ku dhe ullën? Albano, duke qënë se je një ndër të vetmit që intuita nuk i gaboj, dhe... E ka hedhur herë pas herë që mund kemi hyrje të reja. Si të duket, Himena? Në që kuptim? Në të gjitha kuptimet. Po, që duket që vajtë pozitive, mirë. Të puthka tre herë. Ti doje asë njën, a the. Ti doje katër më duke, se një e qove në ajer. Nga Prishtina. Nga, ja, një. Përshëndetje, patriote. Përshëndetje. Ja, bëj këtë. Himena, Himena! Mirë se erdhe zyrtarisht në fermën VIP! Faleminderit shumë, mirë se erdhe!